Mannasse, drüben die Schorle bei mir. Ja. Allora, da, da, se spa man bonte, facci schede me facce sno. Nannanze, pavlion tu ben chi meglio. Schicciore pavlion, se bene sta la sciu duce. Ah, dube. Schicciore, schicciore pavlion. Are! Facci sno. Oh! Go! Chi con hoide? Con vale ci co? Oh, ci con no, hoide. No, hoide? Oh! Premo d'occhio sono lì si piatti e tas. Oh, c'è, c'è. Oh, haide! Se capă pe! Oh, haide! Eu mă lau! Eu ia cu geapă, am uite! Cu zua dat ca nu mă atat ce ai capăt! Mă lau, e spăm len! Ha? Spăm len! Și își vă spăt len? Pașa zua te ce trei ani mă nu, n-a să-mi len! Ce fac? Eu bă se gimim care au tine, să eu ce cum pas len! Spăm len, pașa rezană, zua să-mi lea ce catăr her de fara huie, ca mor spăm len! Ce do, ce kje tu bo, o Ahmet, zeza? Që po thuj që e tu bo, t'ja pishe në harjem! Po që po par me pan të ardi në gëj? Po, më shderë këtë me a lidhë kom se s'pëm len! E më rronë në ndone! Po qka s'pët len zotit vëra? Po, me mjëllë bre! Ha? Me mjëllë s'm len, s'pëm len! Po ti që është tu kallë zë dresh që të hëllë të thash pan të ola di këtu dhe shëtë që dresh që jetë të bo. Ba, ta të që menja? E ku ka mu shku menja pan të ola di këtu në ohar mas lëpë e tu qa? E o valohi nuk i që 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 lëve ti si dhëm gratë e huja. Po ti që është të huja burë se? Tu bre zërë ti bofta, hajde se që? Se prose vjen e mjel të shoqa se ty bën përdi. Mu ka zgjidh kjo me si gjemë. Që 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 gjeta unë që me ka nërë di kush figrave, hërë ishe bërë. Po ty bën e kumbrejt, i që më kanë i mdojnë do në. Ma një mdojnë. Po një po thash më ulo, po pan të ulo di që të dhe kësë përshë. Zëvëtë, shëqër, zëvëtë, që që lu veti. A da më që plovoqë se mu ka lejmë në uri në bërë në shtavroj. Në kje? Në lovoqë për mëjtë uri në? Në lovoqë. A dhe për hajtë ku kënë të sërë rinjë të atër në në thishë. A kje në shpeshe për thikësi? Për thikë të ikëra? Për. Po bërë bërë qërë. Qa ta tha për e rrëke bira të? Ku e dina i kënë për pushtë dhe ku rrë në uri? Pa i qënë uri aty në bërë për qënë. E me t'i kojt një unë në lëvoqë. Bië! Oj, valdoj, ka ke kujt. Hajde shkuj me morë që atjeves mësë ma vanë se do t'me dollë për gje. Që ka ma vanë unë i ure, ka me vrave dhe e shihon. Dime. Oh. Hajde.